Tada sumaičiau ne bandovam pridudyti iš ne pušime, ne potanto himaras. Sot kam qenë dëshmitar i gjallë, një ngjarje horror, një cmerit vërtet, vetëm 20 metra nga vendi ku unë dhe shumë pushues tjerë po qëndronim. Një skafe për masave të mëdhaja, vrau, në kuptim në plot fjalës, coptoi një fëmijë 5-vjeçar, 6-vjeçar. Nuk kam fjalë të përshkruaj tmerrin, tronditjen dhe gjendjes në film horrori, gjithajo skenë që u zhvilluan në pak sekonda, një skafje të dimensioneve që bënde performanca në breg të detit, në kuptim në plot në breg të detit, krijoi një viktim 5-vjeçare dhe tronditi absolutisht çdo kënd që ishte aty afër. Ngjarja nuk mund të jetë aksident. Ngjarja është produkti një neglizhence dhe një totalisht papërgjegjshmërie dhe mungesë e kontrollit të vijës bregdetare, skafet e tyre dimensioneve që shëtisin dhe performojnë në bregjet e deteve duke rizikuar jetën e fëmijëve, njerëzve, pushuesve, është një rast i përsëritur, kjo ndodhi dhe sot, unë jam një dëshmitar i gjallë i kësaj, tronditja është papërshkrueshme, përveç mëtesi që morën vesh që një skaf i tillë ishte në pronësi dhe drejtoi nga një oficer policie. Pyetjet e është dhe çuditshme si ka mundësi një oficer i thjesht policie mund të ketë në pronësi të tij një skaf të tyre dimensioneve. E sigurt që në rrogën e ndeshme të një polici një mjet i tillë nuk mund të disponohet. Por pavarësisht kësaj, kjo është për të kuptuar atë se në çfarë vend jetojmë, në çfarë mirisht nga çfarë struktura që drejtohemi. Unë do të përdor dhe përdor këtë video mesazh për të bërë apelin urgjent niveleve më të larta të drejtimit të policisë dhe të kontrollit të kufijëve të bregdetit të pezullohen në mënyrë imediate përdorimi e drejta e këtyre skafeve të ofrojnë brigjeve. Është një rast i përsëritur, në rast se nuk duam dhe nuk doni që të ketë viktima të tjera, në mënyrë absolute këto skafe, këto mjete luksi për të rrezikshme duhet të ndalohen nga afrimi i brigjeve të detit dhe të pushuesve. Fjalët për të mështuar familjen nuk mjaftojnë, as keqardhja e gjitha strukturave, nëse ka një akt që sot realisht mirisht bazuar në 3 viktima në vetëm një periudhë shumë të ngushtë kohe, i shkon në kësaj situate, është ndalimi me njërshëm i përdorimit të këtyre mjetëve të frikshme, të shpejta, të rezikshme në brigjet e vëndit. Kjo është e që duhet bërësot dhe më tepa të duhet ndalu për të kuptuar se si ndodhë që këta ishë policë përse dojnë skafet të tila mjetët që do t'i këtishin zili dhe njërez realisht, biznes realisht fuqishme të pasur kudona prapë. Kjo ishte e shfarë, unë duhet për cilje me këtë video mesaj dhe shpesoj që bashkë me këtë qardin, këj mesaj dhe kjo nevojë urgjente strukturë shëtërore për të reaguar të përsëritet sa më shpejt.